Të nderuar pjesëmarrës, policia e shtetit sot kremton 109 vjetorin e krimit. Për gjatë këti rukëtimi, mbi një shekullor, policia e shtetit ka rritur për me sakrificave dhe profesionalizmit të punojzve në radhët e saj, të fitoj besimin dhe mbështetjen e qytetarëve të këti vëndi, të cilu a ju shërben dhe të institucioneve dhe partnerve brënda dhe jashtë vëndit. Në këtë përvjetor të policisë së shtetit, ftojmë drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit, drejtues madhor Gledis Nano, për të mbajtur fjalën e rastit. Nderuar zoti zot sekretari i Komisionit të Sigurisë Kombëtare, i nderuar zoti ministri i Brendshëm, të nderuar zëvendës ministra, të nderuar përfaqësues të misioneve ndërkombëtare që asistoni policinë e shtetit, të ndëruar familjarë të dëshmorëve të policisë, kolegë dhe të ftuar. 13 janari nuk është thjesht një datë, por në çdo çast krijon një ngjarje të veçantë për ne, si pjesë përbërëse e policisë dhe mbar komunitetin në të gjitha qarqet e Shqipërisë. 109 vite më parë, pikërisht në 13 janar të vitit 1913, qeveria e përkohshme e Vlorës mori vendimin për krijimin e forcave të rendit, policisë dhe gjandarmerisë. Siç edhe koha tregoi, kjo forcë u krijua nga njerëz jo vetëm që e donin të vend, por edhe besuan se fati i tij ishte dhe do të mbetej në duart dhe në vizionin e bashkombësve të tyre. Ata që e përfaqësuan denjësisht ndërvite këtë armë të rëndësishme ishin njerëz dhe profesionistë me integritet të lartë, moral dhe profesional, të cilët shkrinë jetën e viteve të tyre me rritjen vit pas viti dhe ekzistencën e policisë së shtetit shqiptar. Kështu ndërtua dhe vijon historia e armës policisë, e cila epokë pas epoke dhe rend pas rendi ja doli mban të përvijojë rolin dhe praninë e saj në konsolidimin e shtetit, rendit, sigurisë dhe virtyteve humane e demokratike. Të gjithë jemi të vetëdijshëm se policia sotme nga ajo e dikushme ka ndryshuar tepër. Ky transformim nuk erdhi rastësisht dhe s'mund t'i përkasë inercisë. Ajo u fraktua mbi përkushtimin, profesionalizmin, atë dashurinë dhe sakrificat e disa brezave. Sot kemi një polici më të arsimuar, më të trajnuar, të mirë pajisur me logjistik dhe në një moshë më të re, por mbi të gjitha me mentalitet e filozofi në të mirë të qytetarëve dhe të ardhmes vendit. Policia shtetit në këtë 109 vjetor vjen e motivuar nga besimi qytetarëve, të cilët besojnë dhe mbështesin policinë e tyre, duke bashkëpunuar mes njëri tjetrit për të krijuar një ambient social më të sigurt për fëmijët tanë. Policia e shtetit është në krah të partnerëve, duke dhënë e duke marrë besim të ndërsjellët, e mbi të gjitha e barabartë. Ajo ka realizuar qindra operacione kundër krimit organizuar dhe terrorizmit. Bazuar në datë tregues, policia e shtetit aderon në shumë agjenci lizbatuese, ndërkombëtare dhe të gjitha këto i ka fituar më shumë mund për kushtim edhe dihet plot për protagonizmin e saj në shoqërinë e sotme. Historia 109 vjeçare tregon qartë sakrificën e punojësve të policisë, pasi gjatë këtij rrugëtimi policia e shtetit në dekadat e fundit shënon dhe numrin më të lartë të rëndëve në krye detyrës. Në një datë si kjo, kur jo vetëm policia e shtetit, por mbar vendi nderon rolin dhe kontributin e kësaj strukture të rëndësishme që synon e përpiqet të garantojë normalitetin në vëmendësinë e jetës dhe vëmendërisë shoqërore, të gjithë përulemi përpara jetës dhe veprës së atyre që arritën të shmangin apo zvoglonin pasojat e tragjedive në shoqërinë tonë. Është datëlindja e policisë së shtetit, momenti i dur për të shprehur mirënjohjen e pakursyer para emrave të atyre punojësve të policisë që qëndrojnë mbi kohën dhe jetuan fizikisht mbi këtë tokë, të cilët me kalimin e kohës për ne kolegët dhe pasardhësit e tyre janë shndruar në një dekalon që përfaqëson forcën dhe qëndresën gati mbi njerëzore në disa nga periudhat më kritike për të ardhmen e vendit tonë. Një thënie e vjetër gati sa historia e qytetërimit thotë se e gjithë jeta e njeriu është një udhë. E pra sot do të jenë disa udhë të tilla që ne po i pagëzojmë me emra martirësh, mbi të cilat do të kalojnë e piktakohen gjeneratat ndryshme, gjurmët e cilave drejtohen gjithmonë më tepër nga ardhja. Pas saj ceremonie, jo vetëm në Tiranë, por në disa qarqe të vendit, disa rrugë nga sot e tutje, me iniciativën e policisë shtetit dhe mbështetjen e pushtetit vendor, do të pagëzohen me emrat policëve të rënd dhe kjo na jep një tjetër ndjesi e motivim. Jo vetëm do të njohim e kuptojmë përjetësinë e këtyre emrave, por me gjasë do të na duhet të shohim se ata më tepër se kushdo tjetër do të vijojnë në një formë tjetër misionin e tyre në komunikimin e përditshëm me qytetarët, duke qëndruar si etalonet kujtesës
në mbrojtje dhe edukimin e tyre me vlerat më të larta morale, qytetare e patriotike. I përjetshëm do të jetë kujtimi i tyre. Të nderuar koleg, sytë dhe vëmendja e qytetarëve janë më shumë ti të drejtuara nga ne, duke na qortuar për gabimet dhe duke na motivuar e shtyrë të reflektojmë për të bërë detyrën sa më mirë, që në rrugët e vendit të ketë sa më pak aksidente rrugore, sa më pak krime e sa më shumë siguri në shkolla, parqe, lokale, banesa e kudo. Ndaj le të punojmë me të gjitha mundësitë e kapacitetet tona, të mos e shpërdorojmë këtë besim dhe pa dashur të vrasim shpresën e së ardhmes duke treguar neglizhencë apo arrogancë. Është koha të fitojmë sa më shumë vetbesim e të reagojmë plot siguri e maturi që t'i ofrojmë qytetarëve një shërbim sa më cilësor, të tregohemi human e social dhe me kulturë me qytetarët, por edhe të vendosur e të ashpër me shkelësit e ligjit. Vetëm kështu do t'ja dalim që brezat që do të vijojnë të na kujtojnë e respektojnë për vlerat që mundëm të krijonim, kontributin e sakrificat tona për të krijuar një jetë ardhme të sigurt për veten dhe fëmijët tanë. Të nderuar koleg qytetar të vendit tonë, ta gëzojmë festën që tani më e kaloi një shekull të tërë. Gëzuar. Ju faleminderit zotit drejtori i përgjithshëm. Ftojmë zëvendës kryetarin e Komisionit për Sigurinë Kombëtare, zotin Xhemal Çefalia, për të mbajtur fjalën e rastit. I nderuar zoti ministër, i nderuar zoti drejtori i përgjithshëm, të nderuar pjesëmarrës. Së pari, respekt dhe përulje për sakrificën e gjithë punojësve të policisë ndër vite dhe punojësve aktual që janë në shërbim. Veçanërisht, respekt e përulje për të gjithë ato që dhanë jetën për të shpëtuar jetën e qytetarëve. Sot, policia e shtetit shqiptar është organizata më moderne, më dinjitoze, e arsimuar dhe e motivuar si asnjëherë tjetër. Me reformat e gjithanshme të ndërmarra vitet e fundit, qoftë ato ligjore, infrastrukturore, por sidomos në burimet njerëzore, tashmë kemi një polici të përgatitur më reaguese në mbrojtje të sigurisë së jetës së pronës së qytetarëve. Sfida e ditës së sotme për policinë e shtetit është kapja e ritmit të organizatave europiane dhe të standardeve të bashkimit europian. Mbështetja e qeverisë dhe veçanërisht e ministrit Çuçi, si edhe bashkëpunimi i jashtëzakonshëm me organizatat dhe me partnerët ndërkombëtar e ka bërë një sfidë të jashtëzakonshme të punës së policisë në të ardhmen për të kapur dhe suksesin që ne duam. Komisioni i Sigurisë Kombëtare vazhdimisht e ka mbështetur dhe do vazhdoj të mbështes policin për të kryer detyrën e saj në shërbim të komunitetit. Ndaj në emër të komisionit, juroj gëzuar festën gjithë punojësve të policisë dhe ne do jemi të gatshëm për të mbështetur gjithmonë. Faleminderit. Ju faleminderit zoti kryetari i Komisionit për Sigurinë Kombëtare, ftoj ministrin e Brendshëm zotin Bledar Çuçi për të mbajtur fjalën e rastit. Nderuar zoti Çefalie, nderuar drejtori i përgjithshëm policisë shtetit, nderuar pjesëmarrës. Sot jemi këtu për të nderuar këtë ditë shënuar për vendin dhe çdo qytetar të tij, ditën e krijimit të njërit për institucioneve kyçe të çdo shoqërie, atë të policisë shtetit. Historia e gjatë 109 vjeçare e policisë shtetit, e cila lidhet me vetë ekzistencën mbi një shekullore të shtetit tonë, është një histori e pasur me sfida, vështirësi, dhimbje, por dhe me suksese, rezultate dhe fitore të jashtëzakonshme. Çdo moment historik ka sfidat, por dhe mundësitë e tij për shoqërinë, të cilat thuajse automatikisht pasqyrohen edhe tek trupa e policisë shtetit. Sot, vendi ynë, ashtu si çdo vend tjetër, është në përballje të vazhdueshme
me situatën e një pandemie globale, situatë me cilën sigurisht po përballet edhe policia e shtetit, e cila ka qenë një nga aktorët në vijën e parë të kësaj beteje, dhe që e ka paguar me çmimin e shtrenjtë të humbjes së plot 33 jetëve të rrave të saj, pikërisht për shkak të këtij armiku të padukshëm. Përvjetori sotëm është dhe një nderim për çdo punonjës policie që përmbushjen e kësaj detyre e ka paguar me jetë. Për ulje me respekt dhe me njohje ndaj sakrificës së 225 yjeve, 225 dëshmorëve të dheut, që dhanë jetën në krye të detyrës në shërbim të kombit. Nuk mund mos rikujtoj as dhimbjen e familjarëve të tyre, të cilët gjë rastin të siguroj edhe njëherë se nuk do t'jenë kur vetëm. Dhe këtë gjë, ne kemi garantuar tashmë, me ligjin që kemi miratuar vetëm para 2 muajsh, në kuvendin e Shqipërisë, për fëmijët e Republikës. Policia e shtetit, nderuar pjesëmarrës, tashmë ka dëshmuar që zotron kapacitet plot profesional për të përballur me sfidat më madhore të skenarëve kompleks të kriminalitetit dhe pa dyshim për të përballur çdo ditë me sfidat e vogla dhe të mëdha të ruajtjes së rendit dhe garantimit të sigurisë së komuniteteve tona. Policia e shtetit ka nevojë dhe gjithmonë më tepër ka tashmë autonomi në kryerjen e detyrave të saj, ashtu siç garantohet qartazi në ligjin e posaçëm të policisë së shtetit. E pra, tashmë policia e ka krijuar këtë standard të lartë profesionalizmi dhe autonomi. Dëshmia e qartë e kësaj është dhe menaxhimi i ngjarjes së fundit, ku policia tregoi me profesionalizëm të lartë pjekuri dhe maturi për t'u admiruar. Një situatë pa ngjashme në botën e qytetruar, absurde për nga arsyeja, primitive për nga mënyra dhe brutale për nga realizimi. Një situatë ku ishte vështirë ndaje kufirin se ku mbaronte e drejta për të protestuar, ku mbaronte e drejta për të ushtruar lirisht aktivitetin politik dhe detyrimin për parandaluar e shmangur çdo pasojë kriminale kundër personave apo pronës, dhe me krenari e them që policia tregoi dhe dëshmoi që ka një nivel të lartë profesionalizmi. Përgëzime. Vizioni ynë i qeverisë për ruajtjen e rendit dhe sigurisë publike, shërbimi cilësor ndaj qytetarit, mbrojtja dhe kontrolli i territorit dhe lufta ndaj çdo forme të krimit do ishte i pamundur pa përkushtimin dhe profesionalizmin me të cilën ju shërbeni çdo ditë qytetarëve të Republikës së Shqipërisë, të cilët çdo ditë më shumë kanë krijuar besim dhe bashkëpunojnë në mënyrë më proaktive me policinë e shtetit për ndërtimin e një shoqërie të sigurt dhe mbrojtjen e të drejtave kushtetuese të gjithë secilit. Është fakt se organet policore në nivel global përballen me sfida dinamike dhe të ndryshueshme, të cilat lidhen ngushtë me zhvillimet teknologjike dhe faktorë të tjerë politik dhe ekonomik që përshkrojnë shoqëritë moderne. Sfidat e policisë shtetit shtohen çdo ditë më shumë. Mjaftojnë përmendim luftën ndaj krimeve kibernetike, përballjen me flukse migratore të mundshme apo luftën kundër krimeve mjedisore. Për këtë qëllim, programet që kemi adoptuar, disa nga reformat që kemi ndërmarrë dhe risit teknologjike që kemi implementuar gjatë vitet fundit, në thelb kanë synuar dhe synojnë pikërisht përgjigjen ndaj sfidave bashkohore, gjithmonë në funksion të modernizmit të shërbimit ndaj qytetarit. Ndërkohë, me buxhetin e miratuar për këtë vit në parlament, Ministrisë së Brendshme, dhe ka qenë buxheti më i lartë që është miratuar ndonjëherë, ne kemi parashikuar investime në teknologji e pajisje moderne për policinë e shtetit më shumë se çdo herë tjetër. Kështu, këtë vit kemi pesfishuar investimet në teknologji dhe kemi rritur ndjeshëm fondet për trajtimin financiar për ata punonjës që detyra i çon të punojnë larg familjeve tyre dhe fondet për ngritjet
profesionale të trupës policore. Dëruar pjesëmarrës, policia nuk është gjë tjetër veçse një copës e Shqipërisë. Është një pjesë e historisë saj. Mban në gjinë e saj gra dhe burra, vajza dhe djemë të përkushtuar, kurajoz dhe besnik të vokacionit tyre ndaj aktit të çmuar të shërbimit ndaj qytetarit. Jeni ju, punonjësit e policisë, dëgjuesit e zërit të njerëzve, të komuniteteve në territore që me vokacionin tuaj për të shërbyer shoqërisë përbëni dhe shtyllën e themelit të ministrisë që kam nderin të drejtoj. Fal jush, fal çdo punonjës si policie, të çdo gradi, niveli dhe fushë shërbimi, në çdo cep të Shqipërisë, policia e shtetit shqiptar nuk është lëkundur asnjëherë në përmbushjen e misionit saj të rëndësishëm dhe në respektimin e parimeve të larta mbi të cilën ushtron detyrën e saj madhore. Faleminderit të përzemërta dhe mirënjohje për çdo punonjës policisë anë mban Shqipërisë. Gëzuar ditëlindjen. Ju faleminderit zoti ministri i Brendshëm. Të nderuar pjesëmarrës. Në kuadrë të 109 vjetorit policisë së shtetit, nga drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, janë akorduar certifikata për shërbimin të dalluara dhe certifikata karriere për 68 drejtues dhe punonjës të policisë së shtetit nga strukturat policore në të gjithë vendin, dorëzimi të cilave bëhet sot në kuadrë të ceremonive të realizuara. Gjatë kësaj ceremonie do të dorëzohen certifikatat e akorduara për 6 punonjës të strukturave të ndryshme të policisë. Ftojmë drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit, drejtues madhor Gledis Nano, për dorëzimin e certifikatave të akorduara. Certifikat për shërbimet të dalluara i jepet drejtues Anisa Duçkollari me motivacionin, për meritat të veçanta, profesionalizmin dhe përkushtimin e treguar në përmbushjen cilësore të detyrave dhe kontributin e dhënë gjatë viteve të punës në shërbim të policisë së shtetit. Falenderoj drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit për këtë vlerësim që më ka bërë, por veçanërisht dua ta falenderoj në mënyrë publike për gjithë vëmendjen dhe përkrahjen që i jep familjarëve të ish-punojësve të policisë të rënë në krye të detyrës. Gëzuar çdo punojës i policie kudo që janë. Me të njëjtin motivacion, certifikat për shërbimin të dalluar i jepet zonjës Ornela Feskaj. Certifikat për shërbimin të dalluar i jepet komisar Zamira Shima. Certifikat për shërbimin të dalluar i jepet drejtues Gentian Mullaj me motivacionin, për meritat të veçanta, profesionalizmin dhe përkushtimin e treguar në përmbushjen cilësore të detyrës, në përmirësimin e marrëdhënieve me mediat dhe rritjen e transparencës, kontributin e veçantë për rritjen e parametrave të sigurisë rrugore, si dhe kontributin e dhënë gjatë viteve të punës për përmirësimin e imazhit të policisë së shtetit në komunitet. Faleminderit zotë drejtori i përgjithshëm dhe një herazi ftojmë punonjësit e vlerësuar, ju urojmë suksese. Të nderuar pjesëmarrës, në kuadrë të kësaj dite të shënuar për policinë e shtetit, ftojmë ministrin e Brendshëm zotin Bledar Çuçi për dorëzimin e medaljeve të akorduara. Medalja e nderit i është akorduar drejtues i lartë Albert Dervishaj.
I nderuar zoti ministri i Brendshëm, i nderuar zoti drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, të nderuar të ftuar, kolegë, pjesëmarrës në këtë festë të policisë së shtetit. Ndihem shumë i vlerësuar sot në ditën e 109 vjetorit të krijimit të policisë shqiptare me medaljen e nderit akorduar nga ministri Brendshëm me propozim të drejtorit të përgjithshëm i policisë së shtetit. Kjo medalje për mua, për kolegët me cilët punoj, për të gjithë policinë e shtetit, do të na motivojë më shumë në drejtim të plotësimit, realizimit detyrave dhe të misionit të policisë shqiptare. Faleminderit, gëzuar festën. Medalja e nderit është akorduar drejtuesi i parë Arben Dashi me motivacionin për merita të veçanta në luftën ndaj krimit, sigurimit të rendit të qetësisë, profesionalizmit dhe përkushtimit të treguar duke rrezikuar dhe jetën në përmbushjen cilësore të detyrave në shërbim të policisë së shtetit. Me të njëjtin motivacion, medalja e nderit është akorduar drejtues Zef Laska. Me të njëjtin motivacion, medalja e nderit ishte akorduar kryekomisar Arben Joco. Ju falenderoj zoti ministër i Brendshëm për vlerësimin tuaj dhe njerëz i përcjellim urimet e rastit punojësve të vlerësuar. Të nderuar pjesëmarrës, duke ju uruar gëzuar për vjetorin e 109 policisë së shtetit, ju falenderojmë për praninë tuaj në këtë ceremoni.